Dhe si kërkoj kërkoj ma prej dhe gos me prej dhe jauri. Bjaba khe dhe zorashem, mauri. Bjaba këllë rashi. Dhe akhtar bë tërkëm dhe akhtar lë bërashem, bjaba rashem khe. Akhtar ke se ke? Akhtar ke zemi të kap të vakina, mauri. Dhe gharë këda u dhe kurbanu, akhtar dhe dike zuke të kap të kini? Në khe mund kini, mauri, zë bakina më khe dhe. Dhe mund këpër dhe gëdhe më bakinu, malgëri dhe sërë kini të kap të. Të kap të, suk dhe sërë kini? Ma të këpër malgëri dhe gëdhe të kap të më kini. Ta zëgëse me të kap të nasu, dhe të kap të nasu. Në nasu i të kap të zi zjarët të kini, malgëri dhe sërë dhe jauri. Ki bënu bas bë akhtar në pas për kherë dhe rashu auri dhe gëkhe më kheba mukhra ma bas akhtar bëtër këm bja bërra shem kherë Khalik dhe rruja ki të kap të kini Ta dhe gëkhu akhtar dhe Në mënga bëllë gëtë akhtar kim nasu auri mërgëri rasër kini bas mëng bërra Dhe gëkhu të kap të kini Ta një ure zëm shies këllë pa uaj Bja bërra shem kherë Bja bërra shem kherë Bja bërra shem kherë Gora kanë premë dhe ua kanë do të zgjemë ush bë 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 para se më kanë gora. Ja sikë, gora. Kemi pep dhe pep me ragaste, pep. Pep me margarinë ragaste, ugat pep dhe kanë dalë sambal kale dhe. Gora pe khë bëmë dhe gata këta po levan pre khë bëmë kanë. Kasëm dhe më të katëm që në mauri u kurz do fal lagë ku më premë dhe kanë. Gora kanë. Ule më në prezim se më kanë në gora premë dhe kanë. Kje da sam ugora prej hebo muma Vidi dika, uz bada zara se kao je Da u bila luz bi kina šak ide Ono pak la mbog bi Ta zara ga sama ono buđi kisu Da ji pep de pepo Tara ula ga buđi čerta oda Spava jira on kredi bihar Di pe da pep čertu Jida da margari da kade da garmi da da buti muti pi ubako ma aur jam sawab me da vigi zale khalku da sawab gata mati buti pi ubako ma buti pi ubake ka chana cha pakade na na cha pakade me da me za chara kade da chara kade ha jo ka se buti pi ubako ha buti pi ubako a motor cherti motor bacha cha ke te mor bole go so agun ka kare pradi ta sake ya ra khaji bani na motor wala cherta peda ke bhai bombay na wala go me da gana bas pradi buti ubako jam garmi da kana go او دا زیدی دا او پا دی چاله بانه سکی دا خو میسی راگستی و بس پتا برا سرم میده پکار لازی کنه او دا ما کامرمیل لپلاس هم واله دی